se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Do të njemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Pasi kuvendi hoqi imunitetin, ish kryeministrit Spaki kërkoi zyrtarisht gjykatës arrest shtëpie për Berishën nën akuzë për aferën Partizani. Gjykata e posaçme do t'jap vendim më 26 dhjetor në një seancë ku mund të jetë edhe mbrojtja e Berishës. Spak ankimon në gjykatë të lartë vendimin e gjyqtares së apelit e cila nxori nga qelia në arrest shtëpie dhëndrin e Berishës nën akuzë për korrupsion pasiv dhe pastrim parash. Në rekurs përfshihet edhe zbulimi Report Televizion se gjyqtarja Oldashi ka në shtëpi në fakt në kullat e Maltezit ndërtuar mbi shklubin Partizani që Spak po eton. I arrestuar si bashkëpunëtori i krimit i shefi policisë Dedan Gjoni del në një histori edhe më të rënd, ai ka thirrur në komisariatin e Shijakut një trafikant për llogarit bandave që donin ta vrisnin. Sapo preja u largua, Gjoni çoi foto grupit të të fortit Shijakut Recep Rapi, por vrasja për rrethana të paqarta nuk ndodhi. Socialistët kërkojnë priashtimin e Flamur Nokës nga kuvendi pas dhunës në seancën për arrestimin e Berishës me karrige e 2 muese drejt gardës. Sipas rregullore së re, Noka mund të priashtohet deri në 2 muaj duke qenë jashtë kuvendit deri në mars. Report Televizion zbar dëshminë e Alma K në dosjen e Spakut për videoskandalin me Safet Gjicin. Ajo thotë se ish kreu i qarkut Kukës Abedino Ruçi ja ka marrë me forcë materialin filmik cilin ja ktheu një ditë para se të publikojnë media. Sektori i ndërtimit dhe i pasurive të paluajtshme janë motorët kryesor të ekonomisë duke e rritur me 3.46% në korrik gushte shtator. Turizmi ka kontribut minimal pavarësisht bumit për shkak të informalitetit dhe fshehjes së xhirove. Në Prag është rritur niveli sigurisë pas masakrës së Teintes ku një student 24 vjeçar vrau 14 persona dhe plagosi 25 të tjerë. Vrasi kishte paralajmëruar sulmin, teksa në rrjetet sociale shkruante se donte të kryente vrasje masive.